Nikolaj, po si veljej, i dytë sot në etapën e dytë, tërkohë që dje ishit i pari në mbritje të Shkodrës. Si shkoj sot gara? Gara sot shkoj shumë mirë, por kishin vendosë që dilte miku im të Fik Sallaj i ekipit Tiranës, sepse ishte dhe malore dhe u mundova që të punoja për të, që të fiton të sot. Nga që dje ishte tereni im fushor, dje punoja i për mu, sot isha i detyruar të punoja unë për të. Dy etapa të fitura nga dy çikistë të Tiranës. Duke se Tirana ishte ekipi më i mirë. Besoj se po, sepse jemi stërvitur, kemi rreth 2 muaj që përstërvitemi, më shumë më synimi jonë është turi Shqipërisë që është mbahet tani këtë muaj me datë 22 që jemi të rregumbulluar të kombëtarës dhe shpresojmë të bëjmë një figurë sa më të mirë. Si pra shikon turin në Shqipëri, do të jenë shumë ekipe të huaja? Turi do jetë shumë i fortë, por besoj që kombëtarja këtë vit ka bërë një grumbullim të mirë, ka mbledhur sportistat më të fortë dhe besoj që mund edhe të triumfojmë. Vazhdim me një ekip të si tri në moshë. Si është përshtypja juaj për rivalen e Vllaznisë? Çikistët e Vllaznisë ishin shumë të mirë, pedalimin e kishin mjaft të mirë. Mund të them ndër më të mirë tek çikistët e tjerë. Janë çiklista të rinj, besoj që nëse vazhdojnë me këtë ritëm, mund dalin shumë më lart. Faleminderit. Faleminderit juve.